Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telco Fiber Internet. Pikerit. Ku jeni shok, Kosova Gaming TV, unë jëmë shuki, misioni fundit për sot është që ky, misioni fundit për sot, shka e të full, misioni i par edhe nashtë në këtë video, vetëm ky mision ka më konë, të tëja këtu në Bregdet, a, po i vjen që shtu ta, nuk po di tash për këqyrim, okej, okej, gjo, okej, po thot me qëtësi me punu. Hajte me qëtësi, ju bërë një like shok video nëse spritoni. Këj po zhvalovat me këto. T'ja fusun e një plumë që ta qëti edhe i tregoj kush me kënë ka mu zhvalov. Ka po? Opa. Es të shpia? Kina min probleme shumë këtu në... Kjo altia si vet. Sja. Oh, edhe mu kjus mi vet i letra. Ka dole shuki, qetso, t'lup, da, qetso, hu. Ajde shuki, qetso, qetso. Uff, kjo kjetë si se vazhdo që aty ku kjepi met. Uff, here we go game bro, here we go game. Shuk nobi, shuk nobi, shuk nobi. Ajde. Ok, listen, Joey. This will go a lot smoother if we do it nice and quiet. Pes, ajo të u po kundër me. Qype se kom as një rafalic në to. Oh my god, qëtu e kom një? Merja qatë armër shka e ka edhe gotash. Qype kjo kënina me rafalic. Ku e mur rafalicet? Bro, be shuki, ikip tash pak. Bro. Qetsov tash pak, i kjena pak armët. Pak mat mira se shka duhur. Mu shi plumat be? Qetsov mi tash. Shumë ke qaj më ka zonë njonik gjusën energjis ma eki. Mbra shuki. Pak putut mu qecu që shosh. Okej. Një një koka qëtu mrapa im shefën. A në altë koka. Ha e ki kushia. Ky kule. Këta i mafi s'komin. Nëllë! Që një filishin, nëllë ku ka konë. Ku më zuni be që... Shpia. Shpia. A njo që atje, që s'pe shone. E si shpia. Te kukë nej. Este shpia. E bedja. E bedje ma. Ale atë gjyët dikusha? Lergo po pe kop. Spele pik. E cë dhe pak. Kimi. A ka mo? Qeku. Kone të e prit pa? Mu po mpresisha?
Molotova, Molotova, pata, Molotova, pata, de sapi, juiș, tișuki. Cât lui e cam un col. Ați tu? Ce copac, ce tu? Spădiși ca mic șurmă. Ală pak që co shuki. Ală mos livritim shumë se full jëm. Nëherë po blokon loja se di shako. Ală njo poshta t'lema ală njo e cëta krym. Shkuj zotlija po shitet bos. Qeknina po thot loja, atë që co ej, babush. Ală njo qëtu ha. Këtë energjin ma e kja, e pot, që kjo është? Bug i lojës, okej, të mësën, ha? Jo, e murë, kjo vetë e murë. Po, po, pak, ju me shtu. Okej, qëllë dirën. Full njerëz i ku ka mena, ha? Shpia, jeste shpia. Në një qëtu, ka dole. Spo mu i me mu virat, ta e ki po sa mala energjin. Edhe pas të povesi shpse po pi soka. Shpia. Jeste shpia. Ale e më banë të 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 Ate Pi kujto t'ju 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 t'po është zotë Se s'pi sho Brabim Este poshtë shuki Gjohë bës livrit shumë Qëco? Mirë është Ok, hajde Ka pëllë këtina Ok, këndo këtë e fundit kjo Ok, këndo këtë Fidhu trenin tive të Hajde Unë du të mja qelë dherën edhe me mojtë Frontin, ha? Se co tash? Ajde, babush Hey Joe, see that big fucking gate over there? Open it up already Që kjo, ha? Jasë po shoh Që njëna po thysh që jo Nuk po di Që të thua dhe njerë Over train, po fërën train po thët
cu obiceiul. Pe șocul. A tot melil ăsta. Mai lil nu știu. Nu ias, deci cam e bă. Hai, ce tu? Signal pe ușa. Po hubi ta prova e fatul, nu poti și ca pasat. O să o boli oia, n-ai să glici. Ce? Ier. O să o boli oia glici, por nelta, over up, por nesel. Ale ce-a tot cicat. Ok. Tași poșta. Opa, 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 opa. Ce vent, altia ve, cui pe mi-e bomba. Scoc tu șuchii. Cu ardă în cea ce pe ei, nice. Ok. Ce tu otași nu-i-o? Ok. Mai succes. Tommy Gunning. A tot mă pregăl n-ai sana? Nu te cocavă. Cucur pe blocul, nu e ce tot ezat pe biciat. Apet, ha, mir. Se-i buta, cred. Opa, e vie dhe trading me succes. Joy! Și e mi. Așa, apet, cum e gjuita. Opa, muzica live. Tan teren teren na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 n
ta. Tu bo me njerë lafet grave, me njerë tyuri që shë bona, ti shë bona e mirë, që që që. Bravo, hajde po pres. Ok, tash rap kjo misionin tjetër shka qelet, po une nuk buj sot me kry. Hajde, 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 si, u kry. Tona to pare mila, super. Tash e kom misionin tjetër, u, kësi dvogjel, bra. Bra, shuki bra. Po shkërën e të shpijem me boj lojen save drejt mi më kalëzu edhe me përfundu që të uvitan. Ju dua shumë, shimi njemi, bye bye, ciao ciao. E vjedhëm training kit me armë, shkapat mrena e copëm shumë keq. Shimi video tjera, ju dua shumë, pu që kini, ciao. Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet.